Ne, elhamdullat, thamë, jemi, kemi qenë dhe kemi linë prej familjeve muslimane dhe që është vegjel, dy vjeq, tri vjeq, kërë fillan fëmiju me full, vrenqë, diska në shtupi, diska po botë ma e Pa zakonshme se në të tjera, dhe të tjera. Kjo është në gjitha familje tona. Mm. Elhamdulillah, kjo është të gjithë popujtë musliman për përbot. Munon me gjallëru në e kadrët. Për shambull, ka njerë që nuk a gjerën të Ramazanin, por tri ditë për tyre e a ja gjerën. Qovë për shëndet, qovë për pakujdesin e tina, qovë për diska tjetër, në mëndon e njëna për tyre në vështë dhe natë e kadrët. Pse e dikush ka dëgjuve që natë e veçanë, kjo natë nuk është përsëritë më parë dhe nuk do të përsëritët më pastaj. Pikrish është kjo do të nota në të cilën ka filluar me u shpall Kur'anin. Allah kështu na mëson atë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Në këtë natë, Allahu e çan Xhibrilin alaihi salam, mbushë tokë me melaçe. Subhanallahu. natë e jashtë zakonshme me vlera, me mirësi të jashtëzakonshme. Prandaj edhe tjetra për mirësive të kësaj nate është se është Lailatul Qadr, nata kaderit, në këtë natë e ri për tri hengjerat, shkru hengjerat deri në natën e tjetër të vitit të ardshëm, të natën tjetër të kadrit të vitit të ardshëm. Në më thonë përëndaj, muslimanit duhet të me i parapri me lutje, duhet të me i parapri me dua që kur të më shkruon veprat e mija, kur të shkruon veprat e tua, veprat e familjeve tona dhe të komunitetit ton për gjithësi, e realisht me i paraprime dua. Thotë pegamberi a.s. duaja ndryshon kaderin. Me ju lutë Allah të madrishëm, sot kemi nevoj më në arrujtë Allah fenë, Sot kemi nevojë Allahu më na rujt moralin. Kemi sot nevojë këto mi bëk këto ne dua. Nevojë të shumta. Absolutisht. Do të thotë, po, po nuk është e, e lukës, e tepruar mm. me dua, në asnjë mënyrë, por është e nevojshme. Do të thonë, e patjetërsueshme me ju drejtu Allahut të Madhërisëm. Sot kemi nevojë që përmes duave tona me i përmend ata që kanë shku para nesh, kem nevoj me i ndua tona, me i përmenda ata qenë prezent, që Allah gje u, me i udhzu edhe ata të cilët do të vinë pasnesh. Imraimi a.s. ka boduan o Zotë më bënu prej namazlive, prej atyre që falë namazin, u aminë dhurri jeti edhe bërë tërë lozën ti me derin kiamet më thonë, më preokupun, do tona që Allah me i falë me i mshiru, ata që e shku para nesh, kanë vdekë, ndërsa ne me i kujtu me do ata, me i odhëzu Allah të gjallë tonë, por edhe me u lutë edhe për lozën tonë, ata të cilët do të vinë në të ardhë. Për ndaj, nuk është diqka e vogël, nuk është diqka e mesme, nuk është diqka veç e madhe, por është diqka e jashtë zakonshme, që ështëja e natës së kadrët, dhe nuk e ka një metë tjera, Kjo është veçoria e umetit ton. Do të thotë e musliman, do prandaj nuk Një e ka. Ne kemi këtë kënaqësi. Po patjetër. Vallai privilegj. Po e pom kësi soje, vallai që mund tokën në kohë më at natë ose në tonet. Në nuk ka, ka mm. prekupim tjetër. Nuk e lën muslimani do të thon veten e tij me u marr me diçka tjetër edhe me i kjo e ma dhe kjo, kjo dhe e jashtë të zakon që, është vlera e natës e kadrët. Përndaj, qysh me e kalu, natën e kadrët me kalu në namaz, Por ka situata kur ka nevojë për pushim, me lexu Kur'an, pastaj me meditu, pastaj me budua, me lut Allah të madhreshëm, edhe pse dikush mund të na thotë po pejgamberi alayhis salam se ka kalu krit natën në namaz. E vërtetë Por ka ndryshu ka pak me lexim Kur'anit, ka pak domethën me meditim, veç rën, edhe mediton kush jamon, kush keshun, domethën pa mshirën Allah të ku do të isha sot. Sa njëri, ajë natën e katërt e emrin gjithë Gjithë emrim në otën e katër, për dy kush emrim një badet, tjetëri emrim gjumë, tjetëri emrim para televizorit, tjetëri do më thonë, ajo e vjene me dhe shkon me amë të po, ajo është prezente gjdo <laughs> vit, pra ndaj nëse ne dhe të neqën e fundit, mujtë të shumë Ramazan, për kujdesemi që me mbush, me stërmbush, me vej pratë mira, pa dyshim e kemi mbri ashtu qësha Allah është i knoqër.